kalojmë në Kaçanik. Banorët që banojnë rreth rrjedhës së lumit në Rudime po përballen me kundërmim të rënd pasi lumi është shndruar në kanal të ujrave të zeza. Këta banorë kanë protestuar në Kaçanik e Ferizaj duke kërkuar impiant për këto ujra. Shumë nga banorët e komunës së Kaçanikut, të cilët jetojnë përgjatë rrjedhës së lumit në Rudime, kanë shprehur shqetësimin e tyre lidhur me kundërmimin që vije si pasojë derdhjes së ujrave të zeza në këtë lum. Banorët të thonë se tashë shumë vite kanë reaguar, por që deri më sot ende nuk ka zgjidhje. Fatkeqësisht mund të themi se më nuk është lum, po është një thjesht një kanalizim masiv. Qendreti qytetarëve thjesht po rrezikohet. Fëmijët e tonë po smuhen për çdo ditë. Ka dhimbje barku, ka të vjella. Thinët muajt e verës janë katastrofale për Kaçanikun e vjetër. Kundërmimi ndihet deri në 3 km rreth nga lumi. Në komunën e Kaçanikut thonë se ata i kanë ndërmarr masat për rregullimin e këtij problemi, por që duhet intervenimi i qeverisë së Kosovës. Ne si komunë duke e parë gjendjen aktuale dhe me kërkesën e kryetarit të atëshëm të Ferizajit në vitin 2016 kanë kërkuar që për shkak të përfshirjes të gjitha shtëpive në kohë të komunës Ferizajit kanë kërkuar që impianti të ndërtohet në territorin e komunës Kaçanikut dhe ne me duke e parë gjendjen çfarë ka qenë faktikisht ju kemi përgjigjur pozitivisht dhe në vitin 2016 e kemi nda me vendim të kuvendit 6 hektar në pi. Në komunën e Ferizet, nga kur rrjedh lumi, thonë se ka qenë një marrëveshje tyre me qeverinë hungareze për impiantin e ujrave të zeza, por që është anuluar në nivelin qendror. Ka pasur të bëjë me ndërtimin e një impianti, ku do të trajtoheshin jo vetëm ujrat e zeza të komunës e Ferizajt, por në këtë rast të komunës e Kaçanikut. Por fatkeqësisht, siç e dini, qeveria e Republikës së Kosovës tash disa muaj ka ndërprerë këtë marrëveshje me qeverinë hungareze, e cila dëmton komunën e Ferizajt dikon afër 47 milion euro. Në një përgjigje me shkrim dhënë në RTK-s nga Ministria e Mjedisit, thuhet se Kosova është në fazën fillestare të ndërtimit të impianteve. Sipas këtij njoftimi, studimi i fizibilitetit është kryer për të gjitha 7 regionet e mëdha të vendit, ndërsa që ka filluar të ndërtojë impiantet në Prizren, Gjakov dhe Pej, ndërsa më pas do të përfshihet edhe Ferizaj. Lidhur me këtë problematik, ka pasur një protestë në Kaçanik dhe Ferizaj, ku është kërkuar zgjidhja sa më shpejt e këtij problemi.